sa i përket rastit të qytetarit turk për cilët e filluat pjesën përmbajtësore të interpelancës, duhet ju them që dëbimi i qytetarëve të huaj nga Shqipëria, të cilët nuk disponojnë dokumentet ligjshme për të qëndruar aty, është një praktikë e rëndomt e përditshme. Vendimarrja për dëbimin e qytetarëve të huaj nuk merret nga ministri i brendshëm. Ministri i brendshëm merret me çështjet e drejtimit politik të ushtrimit të funksionit të tij politik, nësa vendimet e dëbimit janë vendime administrative të cilat merren nga instancat përkatëse. Në rastin konkret të dëbimit, përgjegjës janë drejtoritë vendore të policisë e kufirit dhe migracionit, pra as të drejtoritë qendrore, por janë të nivelit vendor. Dhe duhet ju them që çdo vit nga Shqipëria dëbojnë jo një, dy, tre, pesë, por mijëra qytetarë të huaj të cilët ndodhen në kushte të parregullta ligjore. Mijëra. Juve ju ka tërhequr vëmendin një prej tyre. Shumë mirë. Por ju duhet ju them që ka dy rrugë për të dëbim, ose largimi vullnetar, ose largimi detyruar. Për vitin 2019 janë larguar vullnetarisht 3.425 qytetarë të huaj të cilët kanë qenë në kushte të parregullta ligjore në territorin e Shqipërisë, ndërsa janë larguar me detyrim 45 qytetarë të huaj. Por ka dhe një çështje tjetër. Ka me mira qytetarë shqiptarë që dëbohen nga vendet e Bashkimit Evropian apo vendet tjera të botës drejt Shqipërisë për të njëjtat arsye. Në vitin 2018 janë larguar ose dëbuar nga vendet e Bashkimit Evropian 9.934 qytetarë të këtij vendi. Dhe në 2019 janë dëbuar nga vendet e Bashkimit Evropian 7.180 qytetarë shqiptarë. Nga gjithë këto mijëra numra, juve keni patur fatin e madh të shkonit pikasni një shtetas turk. Faleminderit për këtë, sepse edhe shtetasi turk duhet ta meritojnë gjithë vëmendjen tonë. Megjithatë, unë do thoshe që do të ishte e rëndësishme që përpara se të japim status politik diskutimit të një qytetarit vetëm ndër mijëra të tjerë, do të ishte mirë të ishin ezaruar hapa të tjerë ligjor, sepse këtu kemi të bëjmë me proces administrativ dhe nëse një proces administrativ nuk ka funksionuar siç duhet, do të ishte e mirë, i nderuar deputet, që të kishit iniciuar, kërkuar një hetim administrativ. Çka ndodhur në pikpamje administrative atje? Përpara se të kërkonit që çështja të marrë një dimension politik në Kuvendin e Shqipërisë. Ose nëse ka patur dyshime se rasti është cënuar në kuptimin e të drejtës se kemi pasur shkelje penale, mund të kishim iniciuar dhe një hetim penal për rastin përpara se të vim dhe të japim një staturë dhe një kuptim politik diçka që është absolutisht jo e tillë. Do të thosha që në qëse do një 2-3 detaje për rastin, rasti është i tillë, qytetari turk me emrin Harun Çelik është ndaluar në Shqipëri me datën 8/2019 për arsye se është kapur në dalje të kufirit saj me një pasaport në të cilë turke në të cilën ndove një vizë kanadeze e falsifikuar. Qytetari turk në fjalë, edhe për kundër shumë aludimeve që janë bërë dhe në media, si kur ka qenë me qëndrim Shqipëri e tjere tjere, nuk ka qenë rezident në Shqipëri as një herë. Ka hyrë vetëm një herë në Shqipëri me datën 5/2019 të vitit 2019 dhe ka dalë prej saj pas disa orësh dhe ka ardhur me datën 8 për sëri në Shqipëri për të ndaluar nga autoritetet kufitare në dalje të kufirit. Do të thotë që ky shtetas i gjetur në kushtet shkeljes ligjit është proceduar penalisht dhe është dënuar nga gjykata shqiptare, pra nga gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë me vendimin e saj numër 2933 datë 19/12/19, kur është deklaruar fajtor për veprën penale falsifikimi i letrën njoftimeve, i pasaportave ose i vizave. I parashikuar nga neni 189 fraksion 2 i kodit penal dhe është dëmnuar me 13 muaj burgim.
ndërsa në zbatim të nenit 406 fraksion 1 të kodit të procedurës penale, i është bërë ulja dënimit me 1/3 duke u përfunduar, reduktuar gjithë dënimi i tij në 8 muaj e 20 ditë burgim. Kjo është historia e rastit të qytetarit në fjalë. Pas përfundimit të dënimit, me datën 1/2/2020, Drejtoria Vendore për Kufirin dhe Migracionin në Tiranë ka marrë njoftim nga Instituti për Kaci Vujtjes Veprës Penale, e ekzekutimit të veprës penale, pra bursi quhet burgu 302, për vendimin e gjykatës dhe për datën e lirimit të qytetarit nga burgu, që do ishte po data 1. Për arsye se ka një ligj tjetër, pra ligji për të huajt, i cili parashikon detyrimin e institucionit të vujtjes dënimit për të njoftuar autoritetet përgjegjëse rajonale për kufirin dhe emigracionin përpara lirimit të një qytetari të futur në këtë institucion të vujtjes dënimit. Dhe në ndjekje të këtij njoftimi, policia kufitare, pra policia për kufirin dhe emigracionin, ka zbatuar detyrimet e saj në kuadër të nenit 4.10 të ligjit për të huajt, ligji është 108 fraksion i vitit 2013, i cili thotë: autoriteti shtetëror përgjegjës për vlerësimin e cënimit të sigurisë publike është struktura përgjegjëse pranë policisë së shtetit. Në këtë rast, strukturë përgjegjëse në kuadrat e policisë së shtetit është autoriteti vendor për kufirin dhe migracionin në Tiranë. Çfarë ligji është zbatuar? Për trajtuar rastin fjalë, është zbatuar ligji për të huajt, pra ligji 108 i vitit 2013, neni 109.1 gjerma A, e cili thotë: dëbimi i të huajt nga autoriteti përgjegjës për kufirin dhe migracionin është një masë administrative, e cila ndërmerret për largimin e të huajt nga territori shqiptar në bazë të vlerësimeve rast pas rasti, ku rezulton se i huaji ka hyrë në mënyrë të paligjshme në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe ka të dhëna se ai do të përdorë territorin e saj për të kaluar ilegalisht drejt vendeve të treta ose të tjera. Pra jemi në kushtet e një qytetari të huaj i cili ka hyrë ilegalisht në mënyrë të paligjshme në territorin e Shqipërisë dhe ka të dhëna se do ta përdorë këtë territor për të udhëtuar poshu ilegalisht drejt vendeve të treta. Nuk jemi në kushte tjera. Do t'ju kujtoj, nderuar deputetë, të gjithë pranishmëve se në Republikën e Shqipërisë janë rreth 2000 qytetarë turqë që kanë leje qëndrimi me afate ndryshme në Republikën e Shqipërisë. Po ky është një rast, nuk flitet për qytetarë që kanë pasur ndërkohë një drejtë qëndrimi në Shqipëri. Bëhet fjalë për një që kalon në mënyrë të paligjshme. Dhe ju them që masa të tilla penale merren ndaj kujdo dhe ndaj qytetarëve shqiptarë, sa herë kapen në tentative për të kaluar ilegalisht kufirin, qytetarët tanë përfundojnë prapa hekurave, sepse është vepër penale. Dhe në zbatim të këtij parashkrimi ligjor, autoriteti përkatës që është Drejtoria Vendore e Policisë dhe Migracionit Tiranë, ka nxjerrë urdhrin e dëbimit, duke referuar nenit 112.2 të ligjit për të huajt, i cili thotë: urdhri i dëbimit ekzekutohet me një herë në rast se prania përbën kërcënim për rendin dhe sigurinë publike. Dhe në zbatim sa është bërë largimi i tij me një herë nga territori i Republikës Shqipërisë, pasi është pajisur me dokumentat përkatës të kthimit në vendin e tij. Duhet theksuar një gjë e rëndësishme. Qytetari në fjalë nuk ka aplikuar asnjëherë për azil në Republikën e Shqipërisë. Gjatë intervistimit të bërë nga autoritetet vendore për kufirin dhe migracionin në Tiranë dhe i pyetur nëse ai kishte depozituar apo jo kërkesë dhe aplikim për azil në Republikën e Shqipërisë, ai është përgjigjur se nuk ka kërkuar azil, pasi kishte planifikuar që këtë ta kërkonte në momentin kur të mrrinte në një vend të tretë. Dhe në momentin e dëbimit, qytetari në fjalë nuk ka ngritur pretendime, gjë që vërtetohet në mënyrë të pakundërshtueshme nga fakti që ai ka nënshkruar urdhrin e dëbimit. Dhe kjo e mbyll çdo diskutim. Në fakt, këto janë faktet bërë publike, por meqense i sollet këtu
për t'i thënë edhe një herë. Dhe dëbimi i tij është bërë qytetari, pra në fjalë është shoqëruar nga autoritetet përkatëse të policisë shtetit, pra të migracionit të Gofirit, për në aeroportin e Rinasit, deri në momentin që ai është embarkuar në bordin e avionit të linjës Turkish Airlines. Të nderuar deputet, ky rast i cili nuk do doja të kishte ardhur këtu për arsye që përmendëm më lart, në fakt provon dhe i herë qartësisht se veprimet e policisë shtetit kanë qënë në respekt të plot të ligjit dhe të sigurisë së publikët vendit. Shtetës i në fjalë është dënuar në Republikën e Shqipërisë për një vepër penale dhe qëndrimi i tij më tejshëm në Republikën e Shqipërisë është i pamundur ose ishte i pamundur për shkak të mungesës së dokumenteve të ligjshme. Siç theksova edhe më sipër, këtij shtetësi janë ofruar dhe garantuar të gjitha drejta që parashikon Kushtetuta e Shqipërisë dhe legjislacioni tjetër vijues për të huajt. Janë garantuar mundësit për të kundështuar aktin administrativ të dëbimit apo mundësin e kërkimit azilit në vendin tonë. Por ai nuk ka preferuar të shfrytëzojë këto të drejta të cilat janë të garantuara. Dhe me këtë rast dua të garantoj që Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit, gjitha organet mbarësisë saj do të vijojnë të jenë në krye detyrës për të mbushur përgjegjësitë e tyre kushtetuese duke respektuar të gjitha drejtat e lirisë e qytetarëve, qofshin shqiptar, qofshin të huaj.